Si një zonë me traditë në këtë sport, ringritja e futbollit në lavdin e dikurshme është synimi i Federatës Shqiptare të Futbollit. Për këtë qëllim është ngritur zyra rajonale në Lezhë, ku bën pjesë edhe Kukësi Episkopia dhe më njëherë ka nisur puna për seleksionimin e sportistëve të rinj për krijimin e ekipeve të këtij rajoni. Sot po bëhet seleksionimi në zonën e Lezhës, zonë e ngritur rishtas. Federata Shqiptare e Futbollit ka marrë masat normalisht edhe kjo zonë që është e paprekur tek seleksionimet për këtë grup mosh. Ditë e pranishme për ta organizuar më fjalë sepse di që ka Lezhë dhe zona në përgjithësi, Mirdita, Kuksi, Peshkopia, gjithë zona që ne kemi këtu, Laçi. Them që ka nxjerr futbollist, ka patur traditë futbollin, e dashurojnë futbollin për ta nxitur akoma më tepër dhe për të seleksionuar për të qitë edhe këto kombëtarën e zonës tyre për të ballafaquar me pjesën tjetër të zonave të Shqipërisë. Mungesa e infrastrukturës sportive mbetet problem në zonën e Lezhës. Përgjegjësi i zyrës rajonale të FSHF-s Kristian Xhidodaj thotë se ky rajon ka të rinë mjaft premtues për të ardhmen e futbollit, por është e nevojshme mbështetja financiare e pushtetit vendor për zhvillimin e këtij sporti. Zona e Lezhës ka goxha sportista me nivel që një të ardhme do të jenë mund ose mund të jenë pjesë e kombëtarës së madhe. Unë me këtë rast do i bësha thirrje pushtetit vendor dhe gjithë ato që aktor dhe autoritetet e pushtetit vendor të mbështesin sa më shumë futbollin tek fëmijët. Politikat e federatës janë për të mbështetë fëmijët në futboll në gjitha llojet e pikpamjeve. Lezhë apo thush drejtën krahasim me zona të tjera ka problem në infrastrukturë, por jo në dëshirë, ose jo në numër dhe në cilësinë e futbollit. Të them drejtën, të gjithë, po i kthejmë përsëri pushtetit vendor, që gjithë pushtetit vendor ka një buxhet për sportin, ose gjithë investohen të këtashmja. E tashmja vlenë, për vlenë më shumë ardhmja. Me këtë rast, po përsëris, dhe e bëjë thirje që gjithë të shofin dhe të investojnë dhe të ai buxheti sportit të ndajnë diçka për këtë grup moshat vogla dhe për fëmijët. Federata Shqiptare e Futbollit ka seleksionuar 180 fëmijë me qëllim krijimin e tre ekipeve të këtij rajoni, përkatësisht U13, U14 dhe U15.